Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë video pak më ndryshe se tjerat. Kësa radhe jeni të përfshim edhe ju, edhe unë, se pa ta bo storin ku thash me më çu fotot të makinave tuja. Edhe mi keni sjell makinat të tash i do i shohim me radhë dhe do i komentoj nga pak secilën. Para se të fillojmë, mos harroni me bo subscribe. Është pa lek edhe e ndihmon kanalin shumë, edhe do i kisha vlerësu. Shpresoj që deri në fund vitit të shkojmë 15.000 subscribers. Tani vazhdojmë me videon. Po nisim me Cloudin. Këm ka nis i 200 kaç edhe 120 kaç. Këtë 200 kaç që në ka pas ndër vite duket që i ka ndryshu diskët, i ka ndryshu pasqyrat, me që po shofën këtu. Po i ka vu këto pasqyrat bisht dallëndyshe. Se di kështë ka shpik të shprejen, se kështë i thonë bisht dallëndyshe këtyne. Më thonë zgjidh më të mirën, po të mira, këtë që klasi mirë duket 300 çdo jetë, benzin gaz. Benzin gaz se di, po benzin po i herë. Nuk duket që motori është, po duket që është Amerike, kështu besoj 300 çdo, po më ka çu dhe i tjetër i 211 edhe i Fiat Punto Evo, që është ai. Po mirë. Makina radhës është 124 i modifikuar, që më ka nis Fidani nga Kosova. Kjo është e kuqe, e bukur, është me badikit AMG. Tashi ky mi ka shkruajt mua edhe listën e modifikimeve. Kjo është 3 mish, Omo 606, i ka vu. Shumë e pastër, e kanë bëu mirë. Nuk e di sa origjinal janë këto pjesë, po për të duk mirë duket. Si badikit Hammer, AMG Hammer, që ka qenë me 6 mishin. Ato bëjnë 1 milion gati tashi, po. Tashi motori në më 606 ka vu, 177 kuaj, stok të jetë kjo se që kanë pas të 210 shat e 300. Automatike i ka vu kamën 5G. Ata sajde këtë marrë, rëzë ka marrë komplet nga 210, 722.6. Diset Aero 1.17 originale, badikit AMG, frenat i ka vu më të mëdhaja, interiorin thotë ka original, edhe klimben e ka vu të 210, radion originale, më dhe thotë që e ka restauru komplet. Kjo dhe do ma shqit më ka thonë këtu mu me paska shkuj 25.000 euro, se di kush e ka qef, shkuj një vetë, po. Ua jap kontaktin që se ka qef në njone. Kjo tjetra po, kjo është pak më e bukur. Ta maganis Dino. Kjo është M4 Competition. Kjo është motorin S55, 500 kuaj fuqi. është cabrio, FT83. Shumë ngjyrë e bukur, e zezë, po ka dhe këto disë që kanë këtë Competition që janë pak më të veçanta me këto fije të ndërthur me kështu, si yje. Shumë e pastër duket, normal këto rimeso karboni, të me 1.2 shat në timon, shumë makinë bukur. Sa e mirë më është mi bo në review, besoj i kam thonë edhe për review. E ato e së vidi. Dhe da shikjo është më mirë. Nuk i ka bo stage vetëm Biltec Exhaust i ka bo marmitat, edhe filtra ari sportiv besoj dhe i këtë vu, asë gjë tjetër, kaq, pas stage. Me i bo stage arrit fuqin gogja. I kam thonë mirë është mi bo në review për YouTube. S'ma pasa këty. Kush ka nëjë tjetër më 4 më të mirë? Tjetërën të shina ka qu Laerti, djekë si hershëm i faqes. Kjo është Golf me portbagazh, 6, 2.9 nuk e që ishte. I bukur, këto diset e mira. Fener t'i kishte me LED, po i kishte dvum aftermarket. Këto e kanë pas si opcion, po më duk pa që di që ti këtë specifiku dikush fener LED edhe zem se ka me kamio automatike, me DSG, ose si ka fut tapiceri lëkurë ose navigatorin e madh, po ka shku direkt ke feneret, pak si strange. Po e bukur, makinë e mirë, kjo është e manuale, pysin fare këto, të do mos 2.9 tjerë, edhe 1.6, po 2 është më mirë. Shumë makinë e mirë për dyqëmëri. Ta shi kjo tjedra është edhe kjo gogja e mirë, nuk ka o shumë, e klas kupe 213, si që 213, është 220 që, nuk është 400, më mirë ishte të ishte 400, ose 53 është e fare, po 400 në fakt, më mirë 400 se gjitha këto tjera. Po e 220 që së është se s'ka fuqi, ka ngjyrë blu shumë të bukur, është AMG line, fabrike, edhe interiorin e pasur shumë bukur me këtë ngjyrën kaf. Ka se dili me ftoje, ja, vetëm e ngroje, as Burmeister është paska. Mirë dhe ishte të kishte të dyja, po të pak të nuk ka vu ato tasat këtë të Burmeisterit. Kalon ato dzeza si që. Po se dilet i ka elektriket e dera, që është mirë, edhe me ngroje, me ftoje jo. S'ka mo e klas kupe,
kjo ka qenë e fundit. S'ka mo, jo, është fakt, tash CLE-ja e ka zvendcu këte. CLE-ja ka zvendcu dhe këte dhe cën kupe, se është pak si i kanë heq kupe të kreta. Po për qenë e bukur është, shumë e bukur, edhe këto Sargent fare, 9 marsh e 2 naft, makinë e mirë është. Duket pak më shpejt se që është, po e bukur është prapë që prapë. Dhe kjo tjetra është shumë e bukur. E92, më tresh, shumë e bukur. Këto janë një ndër makinat më të mira që është bërë në herë, periudha e artë e BMW-s. BMW prapë mirë është e tani, po këto vite ka qenë me konkurentat C63-shin edhe RS4-ën, po kjo ka qenë më shpejt. Kjo qenë nga e fundit fare, 2013-ës, para se me dalë FT10-a. Shumë i bukur. Shumë i bukur. Që është kabrio kjo? Por e kabrio. E93, jo E92. Shumë e bukur gjithsesi, unë dhe kisha preferu E92, me thonë drejtën. Kjo është me kamë DCT, jo me 6 marshë manuale. Dual clutch, është i shpejt. Edhe kësaj do ishte mirë mi borë në review, ndoshta bëjmë, kjo në motorin V8 4065-ën, që është i devijum nga 75-a V10, i ngjashëm me atë është. Pas ka, ky djali që ka të Rinori, pas edhe i Golf 7 SR, ma ka qu edhe atë, edhe kjo shumë i bukur, i pasa bojnë Take, Revo, i pasa bojnë sa gjona, 420 kue ka qu, Stage 2. Makinën tjetër nga ka quhe Doni, nga Prishtina dhe të këtë 01, seria 5 GT, Gran Turismo, që është kjo si me hapësirë më shumë, kjo është i shasi me serin 7, po është shëmtut edhe se pa të hetë shumë me thonë drejtën kërë pa të dalë, pa të mbot discontinue. E bon serin 6 pas taj këshu GT, bon edhe i seria 3 GT. Menova si ishte 530, po 520 që qeka. Motor i vogël është i qikë për këte. Kjo është me në 28-ën, nuk është se janë fort motorat mirë, po si makina e në të ratshme kështu familjare, së dhe mos me pas më opcione, kanë pas edhe me sedile elektrike më rapa këto opcionale, masazhe, gjona, po pak i kanë ashtu. Edhe se pa të hetë shumë si modele kanë mëllë, s'bot mo. Po për makina familjare janë të mira, për gjona tjera s'janë gjë. Po tjetër në ma ka qu Geraldo, është Sel 560, si që kena bo, W126, si që kena bo review. Shumë i bukur, duket shumë i pastër, shumë makinat mira janë, shumë të rahashme, edhe unë që e provova i kam qef shumë. Edhe unë 120 që në kam më për para, pastaj kam 221, pastaj këte, po shumë të mira janë, se klasat mira janë. Edhe i kuptoj edhe ato që i kanë shumë qef janë të fiksum të këto. Dhe kjo është e bukur. Ti kam shkruar për ta bërë review pastaj mas i ma qoj. Kjo është versioni kupe i Selit 560, kjo është sek. 560. Këto janë Motorola, s'ka shumë si këto. Edhe besoj dhe bëjmë review këte. Unë kam një si kjo, si kam pas fiksim. E imja është shumë me bodykit AMG, SEK 560. Shumë qef i kam to. Që mos me bodykit tjerë me e gjithë shu, po është po e se pa mundur. Po si dijet kur. Po edhe kjo shumë e bukur është. Me dash bëhet edhe ajo, po më mirë është me majtë original. Këtë ma ka një Sakileo edhe e falenderoj, inshallah tash e bëjmë edhe review së shpejti. Kalim të makina radhës, është makina ju i rëdos, të e kena bo review, po i ka bo ca gjona tjera, ka bo Stage 2, i ka ndru disjet, është kjo 335 që a i 92, naft, shumë i shkova në këto disjet. Kam folë me të dhe i bëjmë nështë në review tjetër, të shojmë të shi që i ka bo Stage, tamam, e ka qu 420 kueja më shumë. Shumë makina bukur është, kam pat pëlqy që në fillim kuj pa ta bo review. Makina tjetër, Autoshefi, është C500 L, edhe këta pa të mbo 221. Kjo është 2007-ës, për është me bodykit facelift. Shumë e bukur, këto disjet, shpresoj mos t'jen kineze, po më duken si kineze. Qofse janë kineze, shkruj që t'i gjemi palë tjera originale, pas kineze duken në thonë drejtën, duken nga masia, si janë originale. Nese, po e bo me facelift, s'ka nga gjo, kjo pozicionimi targës së më pëlqe këtu, po është aty të grilla, më mirë është me vu lartë të para kolbi, po kështu makinat mirë janë shumë bugra, 221-shat, s'ke që thu, super mirë janë. Tjetra është Blero, Chevrolet Nova SS 74 5.7. Shumë e veçantë, kjo e ka në Zvicër, shumë makinat mira këto, muscle car, American muscle.
se kjo Nova është ndër të preferumet e mia, po prap shumë e bukur. Unë kisha preferuar në Chevelle, po shumë e mirë edhe kjo. Edhe duket që është e pastër dhe e restauruar, super mjet. Ku më gjatë mi bo video dhe kësaj, po i çik larg. Po na rruga nga Zvicra e bëjmë. Tjetër më ka çu Leo, është 203, që motori 220. Këto kanë qenë makinat më të preferuar i periudhë, kjo është me timon Anglie më duket, më shumë më mend, po. Shumë makina të mira, të forta për kohën e vet, sidomos, po tash janë botë djetra, nuk është se kanë nai, kush di se çka. Kena bo si kjo C30 në Portugaz. Ajo ka qenë e mirë, e vetë në AMG 9, që është bon e herë, po dhe kjo e mirë, për sa kushtojnë, mirë. Makinën tjetër në e ka njësë Claudio, është Audi S7, 2017, qa viti është kjo, po facelifti, me 4000 vëtet biturbo, 450 kuaj kanë këto stok të facelifti, 420 ka për facelifti, po më duket se ka modifikuar, ka qunja 500 ca, shumë e bukur, edhe këto i kam pas qef, unë kam pas A7 3000, kjo është më lartë, normalisht, se mos tash që e ka modifikuar, për ta shoh sa kuaj e ka çu. Ja, por me ne ka stage 1, 540 kuaj dhe 820 Nm, po do mi bo stage 2 me downpipes e me turbo hibride, ashtu shko shumë ajo pastaj. Po shumë makinë e bukur. Po i bone këto tjera, na trego Claudio, po e Claudio ka larg, ka në Suedi, se di kishim bo dhe asaj. Tjetër na ka çu Juri. Tash Juri ka nis i 222 edhe i F01, F02, se di është lunga, po si e shkurtër më duket, F01. Kjo është me look Maybach, po normalisht nuk është. Kjo është me badikit e bome, po thot 400 naft nuk është ajo. Jo më thonë se është 400 naft, se 400 naft ka dalë të facelifti të motorë ri që është në linjë. Kështu që më tjetë dhe 350 naft, V6, s'ka nga gjo, po 400 që. Nëse nuk jem fansi madhi i këtyne badikitave Maybach ose AMG të këtyne makinave të mira që heq pjesë të originale dhe ave kineze, s'jam fansi madh, po se cili ka qefin e vet. Makinë në radhës nga ka njësë Ariel nga Italia, është Alfa Romeo Mito, 1.4 dhe jetë kjo. Kanë makinat vogla, 120 kuaj ka kjo, e shpejt dhe jetë që e manovrushme, s'kam përvu në erë me thonë drejtën. Po Alfa Romeo të mira, tash janë me motor buso, si që kanë qenë ato zbot muaj, motori vjetër, po makinat mira, të lezetshme duken su të shpejta, të vogla, të manovrushme. Qef është kush ka në njën në Giulia Quadrifoglio, ose Stelvio Quadrifoglio, ta këshim provu. Pastaj, këto tjera të mira të lezetshme të vogla për qytet. Tjetër nga ka njës Clemensi, është i Audi A6 për të bagazh, generatat 7. Të disit rotore e pasat bukur shkojnë, e kom unë një dy palë që këto 21, kush i do me i ble, të më shkruje, originale, made in Italy, jo këshu imitime. Kjo është me për të bagazh, po i shkon shumë Audit me për të bagazh, kracu me këtë tjerat. Së-Line është shumë e bukur, 3 mishe. Të shi, të për të bagazh janë mu më pëlqenë, që do mos të këto A6, në Shqipëri si ka njëri qef, Shqipëri du në gjitha kështu normale, mu më pëlqenë me thonë drejtën, se këto edhe rësë 6-ën, te kjo generat vetëm me për të bagazhe kanë, s'kanë mo sedan si që kanë pas për para. Shumë makinë e bukur, e mirë, familjare, ekonomike, këtë atë mirë ati ka kjo. Me qenë bitë të dhe është dhe më mirë, po prapë shumë mirë është. 5000 RPM në e ka qu, 5000 gjërët e motorit në e kanë qu e 90 e vetë, 328. Shumë të bukur e ka këta, e ka të pastër. Duhet me bo dhe kësa në review në erë. To kanë në 52 në duket, jo në 53, në 53 është i defektos. Po shumë mirë janë, shumë makinat mirë. Do me thonë se janë shumë të shpejta, se kuj ka qef me i bo rost, me 330 që naftë ja let targat, po ka më shumë gjiro kjo. Se edhe faqa 5000 RPM, ka më shumë të gjirot e motorit, po jo se ecën më shpejt. Po Alfa Romeo tjetër tashit, kena Giulietta 1.4 turbo 170 kuaj, shumë e bukur edhe kjo, kishe ma të miton, ma të vogël, kjo është Giulietta, me lezetshme këtë ngjyrën e kuqe. Ishte zgjedhje e mirë edhe pak më ndryshe se tjerat, se vetëm makina gjermane po marrim ose japoneze, koreane, këto italianet si duan shumë se i marrin si defektoze, po shumë e veçantë është. Alfa duhet me pas si aerobi i Alfa njët, ma ja provu. Unë akoma se kam provu për vete, po dhe i gjenaj që ja vlen. Makina tjetër nga ka njës Franco, edhe kjo është S222, është versioni facelift, shumë e bukur. E pyeta për ato bërmaestrat,
nuk i kishte 3D audio, për i kishte të vume. S'ka në gjo, kështu e kishte marrë. Edhe me avu vetë s'ka në gjore, po se di, më mirë është me avu. Ta që kjo tjetra është veçantë, të me veçu Redi, është Audi S8 2.2 me motor 4.2, si këto s'ka shumë, qarkullim, shumë të mira janë, shumë makinat bugra, i kam shumë qef. E kjo duket jo keq, mirë dhe ishte këta mi bo në review, për ishte në Fier, kështu që kur të kena në rrugë, të në falgjore në Fier, do në lëmë mi bo review dhe kësaj, e pastër duket, shumë e pastër. Shumë e pastër, ashtë që s'ka fund e pastërtie, po e mirë duket, shumë e mirë. Tani është Redi tjetër, me BMW Seria 765, 725, a është L, apo jo. Është modifikume, ka 4 marmita mrapa, s'jam fancy modh i 4 marmitave të kjo lloj makine me thonë drejtën, po duhet bëjë zhurmë mirë. Kjo është 4.4 VT 333 ku e fuqi. Se i kanë thonë si motora problematik, supozohet, do më thonë 750 që i kanë majtë pak më të fort 4.800, po varet, ka plot që kanë eksperiencat mira me to dhe me 525, se janë edhe që këshi. Po, kjo si kishte ato stilet komfort, se mi ka quve fotot mrena, se majmen që e kam pyt, që përthyjen kështu, nuk i ka ato. Po kur anë dalë ka qenë si makinë inovative shumë, jo se është majtë për bukur, kështu dhe mas kur ka mas e 38 dhe sjerë, ka qenë kritiku shumë. Kur kena qenë më të vegjel, qefi kena pas të dhe këto, edhe ka asu me regjinën këna dukte më e mirë kër ishim më të vegjel. Prapë sa si nga ana teknologjike duket se më avancume, po janë bot vjetra tash. Po me gjetë në 725 që naft, atë dhe ishin të veçanta fort. Ose ca 760 që leji Yachting Edition, atë që kanë qenë ca. Po edhe Panda Albania, në kanë njësë pandën e vetë, me marmita si G-Class që anash, edhe këto janë kafsh fare, këto s'pysin. Këto janë makina që s'pyt fare, mund t'a qosh ku do. Kam dash me marrë i kështu i piktrash nafte se mora. Ku me që se nuk është se dhe i përdorë, nuk më delë me përdorë, po kjo është makinë shumë e mirë. Kjo dhe jetë benzin 1.2, kam përshtypjen, po janë makina shumë mirë këto. Tjetër në e ka njësë Leo, është Jeep Grand Cherokee, qa vitje ka këtë 2009, 2008-2009. I pasër duket, të janë motor Benzi 3.6, Benzi ka pas me 224 kuaj, këto i kanë një 10 më pak më duhet, si kalonë. Po në atë kohë Benzi, se kesh me shasime më lënë, me 164, Benzi ka pas përdor 7 gën, me 7 marshe, Jeepit i kalon 5 gën, se e ka dhonë komplet si të vetës. Po për qenë janë të forta, kanë qenë bashkë atëhere, Daimler Chrysler, kanë qenë bashkë Benzi. Makinat mira janë të forta, po dhe e funit, dhe është Arlindi, ka nisi F15, 20D, e lezeshme duke në paket më, shumë e bukur, ka dhe më opcione, me sa shof. Edhe to diset e bukra, i ka vu front splitter, se di, është Maxtona qa është. Shumë makine bukur duke në fakt. Janë të mira këto F15-at, ka thonë edhe për review, për që i ka pak largë. Të shi si kjo e ka me dhu një të barë dhe i bëj review, që se doni për ta ble më shkruni. Tani këto ishin makinat që më keni njësë mesazhe, shpresoj të mos ke marru në njollën. Nuk e di si ju duken makinat e tjerëve, kush u pëlqeu më shumë. Zgjidhni ju cilën makinë pëlqeni nga këto që më kanë nisë. Shpresoj me kalimin e kohës të rritet dhe niveli makinave tuja edhe të mijave. A besoj se do rritet, se s'ka ku të shkojë, ne do fitojmë më shumë, do blejmë makina më të mira. Tani shpresoj të ketë pëlqyer video edhe shifojmë videon e radhës. Mirupafshim.